E diela e pare e qershorit ka sjell në plazhin e Durrësit bumin e parë të turistëve në sezonin ver 2015. Kushtet e mira higjienike, rëra e pastruar, deti që këtë vit nuk do të ketë ndotje nga ujrat e zeza, për shkak të magjistralit Golem Plepa, si dhe sigurisht çmimet e voliçme, janë ato që garantojnë pushues të shumt, qofshin ata të huaj, të hapësirës shqiptare në Ballkan, apo pushuesit vendas. Turistët shprehen të bindur se këtë vit Durrësi ofron kushte më të favorshme se sa një vit më parë. Vim nga Gjilani i Kosovës, neve na pëlqen shumë plazhi i Durrësit dhe jemi të lumtur që një herë përgjithmonë u hap kufini të vim në shtetin tonë edhe të shijojmë bukuritë natyrore, pasuritë, vllazrit tonë edhe të jemi të lumtur të gjithë së bashku. Për ndryshe na kemi shumë vesh ëndër me pakët. Po pastërtia, çmimet si u duken? Çmimet janë super të mira. Super të mira. Jeta këtu neve na duket edhe është realitet, se është më lirë se në Kosovë. Edhe pse është vend turistik, çmimet janë shumë të mira, të favorshme, të mundshme për çdo kategori. Edhe pastërtia është e mirë, po mundet me konë edhe ma mirë. Mirë, shumë mirë, ma mirë si qka qenë është. Pak ma mirë është. Nga vini? Unë e nga Shkazeti. Pra ju vini re për mirësim në krahasim me vitet e shkuara? Ma mirë është, ma mirë është. Se vitet tjera ka pas ma shumë lështërik. Ta që është ma pasër në qikë. Po përse për këtë shmimeve? Shmimet mirë, nuk kanë qenë. Se mjetë kanë qenë masho, për si mjetë i qikë masho. Plazhi ma pasër është si mjetë, si që ka qenë. Veç kushteve të kënaqshme, temperaturat e larta në nivelin e tyre maksimal afro 30 gradë Celsius kanë qenë ndër faktorët që sollën dyndjen e parë të vërtet të pushuesve për këtë vit në bregdetin e Durrësit.